Përshëndetje të gjithëve. Teknopreneur in here. Sot kemi një rast shumë të veçantë. Do bëjmë video reaction, tre videot e para që do dalin tek platforma Capital T World për challenge-in uh, Moto Challenge by Capital T. Arsyeja sepse është sepse është data 14 dhe është pothuajse gjysma e afatit të challenge-it, i cili mbyllet në 31 maj. Uh, kam pasur fatin që të përfshihem nga ana teknologjike, kështu që është normale që unë të bëj një video reaction. Pa humbur kohë, vazhdoj me tre video të rastësishme. Happy. Join challenge, shih videot. E, Nina Oliri. O, Nina Oluri, më thë. Që nga e vogël, më e. Kolotumba. Shumë e talentuar. Edhe kinematografia on point. Respekt, më toni kup. S100 R, S1000 R. Biker Girl. Hajde Girl Power sot. Ok, që nga video e thjeshtë. I like. Zon Hoti. Peace. Yes sir. Shive shive. Tani po. Flota e motoristëve. Më pëlqen, më pëlqen. Very nice. Edhe kjo meriton një like. Um, ok, kaq ishte. Nuk po shoh video të tjera, po ja lë juve që ta shikoni. Videon e platformës do e keni ose në bio ose do e vendos këtu në fund të diku. Um, have fun. Edhe mos harroni të bëni submit videon nëse nuk e keni bërë akoma. Keni kohë deri në 31 maj. Atëherë do shpallet fituesi vetë nga Capital T. Peace out.